Alush, po qa po të në kome, se të mosha di të mbëllon të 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 pallu aty, po së mronë, ty të më nola se po edhe vetë, edhe vetë kes diçka, pa qefe. Wallahi, Malush, dje kom hek gipsin. Që që? O, na pleqt për taksirat jena met more burrë, ku zot e bëftë hajër. Djalin që e kom jashtë, djalin. Mhm. Ka bo pasoni këtu shyqyr të natë mirat e zotit. A, në bërë shyqyr? Po, na kanë lonë një pleqve këtu sa për taksirat e mu Baravot me, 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 me punë tyne. Mm. E ka ble një farë veture kogja të shtrejt, e kur po vjen për ati këtu, i përdor tani për punë të veta qështu. E neve pleqve o Malush vallahi na kanë lonë qështu me jau këqyr pasuninë sa Sa të mujmë. E kur të lodhëm tani zot e di qysh. Hmm. E ka maru i farë garazhe që aty, edhe e ka lonë. Po më thot, babë tha, kqyre ka i herë, mos po hin naj qena, naj moca, naj sena, se a din, ta janë edhe më zë ma keq marakli fort e i mërzim me haj me det, me bo naj sheja i diçka. O, Malush, na s'po më e këqyrëm trupin tonë, më zë ma keq e tash me këqyrë ato sene, po. Qështu na ka ardhë kjo farë punë, nejse. E, shkova i det, nga është është hajt, këqyri, se një me ku ta le amanet, pak edhe keq, Shkova aty si për inati, e shkom pa hi farë moce, u ka ish hi tyben e di, ajo më shel është në të nanë kështu, po lypke me dal, po ish nal mi, aty mi haup të kerrit, moca, ta, tash, nuk isha asaj që e tremi, asaj që i bëj sen. Thoj shumë pe që zoti me të ramane që janë një vëzhë, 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 aty për mi, hop, edhe të thoshe për po e loq. Të dita tonë që aj me dhe. Ja qila pak derën, dera heket e modhe, qila derën pak thash nashta del. Kur t'ja ka nis more Malush. Vesh, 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 si për inati mi kë të bon një helaq. Ku? Malush miku po të thëmë kapaku i kres më shkjava. Dhe sha që i bëj djalit, aj, aj, qa me thonë? Ma la, ma la, dorë, haj me det. Vallahi më nervozoj. Hajt nashta vjen, moca që i kni ka dera. E bona njet, Malush miku, ashtë ti bi shët, tash e të hupi dika. Ja, i nervoze. Sa nervozoja me mocë, qas me djelë tem që ma la gojle. E more Malush miku ka bo moca me do të piderë. Hë! Taksirat e të mundohna me fry shët fort. E fryva shët. Ha, e rruke moca, ha? Jo moca një. Ha, a ne? Po derës të hekrit, shët, oh. Malush miku, e, e të krisi këtë ashtin e komës, kogja fort. Dhim e kiamet, po të thëmë Malush miku, një javë dit në gips. Ai... Dje kom hek gipsin. Qashtu me gips një javë u mërzita mrena, kisha nevoj me dalë. Shkova te i kojshi. Doth, doth, kjo kom e gipsit doth kja. Kjo, kjo kish në nxehtit e vetë, se nike. Shkova me nej, ftoft, E dhezi, kishin dhezë zjamin kogja, aty, i shkuq kaftore aty në xhep, mirë boll. Kish çu zoti mu taksirat, s'disha ça me thonë tjetër sen, pos çilne qat derë se u kallëm. E ti zavolin tanë. Unë zavolin e komës tem. Ata ju vike keq çil derën, mërdhiu, unë sikletin tem, Nuk e di, Malosh Miku qështu vaki. Taksirat. Sherri mocës, pas ka pas zonë. Po, valla, po. sherri mocës, s'më kesh faj moca po, sen. Jo, le të... Po, Qa me bo... Malosh Miku, na pleshti na met qështu me ru, qështu si... Po, i... Po më vjera në dhe me thonë, po qështu me ru, na met, na. Zoti boftë hajër. Po, po, për tjetër sen, ja, po, qa me bo?